Ky është Ylber Loti, reperi kosovar i njohur me emrin e artit Kozman. Këngëtari i njohur nga Prishtina ka dalë para gjykatës i prangosur, pasi dy ditë më parë u arrestua në flagrancë bashkë me Altuna Sejdiun me 20 gram lëndë narkotike. Prokuroria kërkoi në gjykatë masën arrest me burg për 23 vjeçarin, pasi sasia e gjetur hedh dyshimin se mund të jemi përpara një vepre për prodhim dhe shitje të lëndës narkotike. Por avokati i mbrojtës kërkoi lirimin kundrejt një garancie me argumentin se këngëtari është një përdorues i rregullt i lëndës narkotike dhe madje i nështroi edhe një terapie për riabilitim. Në përfundim gjyqtarja e çështjes vendosi lirimin e tij kundrejt një garancie 5000 eurosh. Vetë këngëtari kishte deklaruar në polici se lëndën narkotike kishte për përdorim personal dhe se i kishte blerë tek një person i panjohur në Tiranë. Në seancë ra në sy mungesa të dashurës së tij Altuna Sejdiu, ndërsa i vetmi që qëndroi pranë dhe ndau momentin e gëzimit pas lirimit ishte reperi shqiptar Stresi.